ciao Pemba. Për çfarë ti e mor? Për çfarë po e shoqëron? Për çfarë po e shoqëron? Ro sa tri. A mund të di për çfarë po e shoqëroni? Për çfarë po e shoqëron? Çfarë sy e ke për ta shoqëruar? Për çfarë po e shoqëron? Në gazetari News 24. Për çfarë po e shoqëron? Do t'ja besap ty se po. Për çfarë po e shoqëron? Normale, kush është puna jote? Cila është puna jote? Cila është puna jote? Çe po ik? Çe po ik? Cila është puna jote? Për çfarë shoqëron? O zotri. Zotri, cila është arsyeja pse po e shoqëroni zotrin? Pse po largohesh? Cila është arsyeja që e shoqëron? A mund ta shikoj bexhin? Mund ta di kush jeni? Zero të së ditë. Mos më prek se nuk të prek. Jam prek në herë. Mos më prek. Cila është arsyeja pse e shoqëron zotrin? Cila është arsyeja? Pse po e shoqëroni? Ai është një gazetar. Cila është arsyeja që e shoqëroni gazetarin? E kam dokumentin unë gjem. Po, po. Stopova aty. Stopova aty ta tregoj unë dokumentin. Po. Cila është arsyeja që e shoqërove gazetarin? Ma më pak. Ma më pak. Ma. Cila është arsyeja që e shoqërove gazetarin? Çfarë po shoqëroni gazetarin? Ju lutem zotrim më përgjigjeni. Jam i detyruar ne. Ora pse shoqërove? Okej, shoqëro, sa arsyem se. Cila është arsyeja? Ti e japim vetëm nëpërmjet. Do të bësh fort në gazetarin. Do të bësh gangster në gazetarin. Gangsteri e ke. Jo, s'e do të bëra fare. Nuk ka kohë një shëtim më. Me fol me dukon. Me fol me dukon. Cila është arsyeja që shoqëron në gazetarin? Nuk je pa i sofistikuar. Nuk është. Cila është arsyeja që shoqëron? Çfarë problem ka?